Nuk ju ratë sillën në gjykat më shumë se 7 herë. Ka që mjaftoj trupit gjykues për të vendosur që Ekrem Recepi të qëndroj 15 vjet në burg për dënimin e 11 vjeçares në gusht të vitit të kaluar. E të miturit që të voglën e dhunuan vete po ashtu edhe ndimuan në kryerjen e kësaj vepre, e pos kësaj edhe e gjiruan këtë akt të rënd e videon e shpërndan të shokët, u dënuan me 8-9 vjet burgim. Situata këtyre i ulëcua kur gjykata vendosi që për dyshimet për trafikim të 11 vjeçares të lirohen krejtësisht nga akuzat. Por për dikë, ky vendim është jo i drejtë. Dënimi është jo meritor, dyshoj që janë përdor mekanizmat, instrumentat ndërkombëtar, siç është Konventa e Istanbulit, e cila është pjesë e kushtetutës së Kosovës, e cila këtë lloj dhunimin që ka ndodhur tek vajza 11 vjeçare e parashen në një verdikt tjetër. Pile Demolli thot se lënja në liri e shkëlqim Kamberit është pasojë mos përfiljes së këtyre dokumenteve. Çaj personi nuk ishtë liru nga këta akuza nëse ka qenë prezent, sepse ai mbi to bjen edhe bara pse nuk e ka lajmru rastin. Për këtë shkak edhe kërkon që gjykimi të kthehet në pikën zero. Ftoj prokurorin e shtetit të një instrumentet ndërkombëtare. Ka qendra për studime gjinore kritikojnë institucionet e drejtësisë për mos transparencë në këtë rast që thonë se është çështje kombëtare. Ankesën e njëjtë e pati edhe avokati i Shkëlqim Kamberit javë më parë, por tash Fitim Limani deklaron se pret vendimin nga gjykata në formë të shkruar për t'u ankuar jo për mungesë të informacionit, por kundër dënimit ndaj klientit të tij.